Anden Rashica pasa për 2 vitesh është rikthyer në klubin Sigal Prishtina. Ish lojtari Bardhekaltër është kthyer në pozitën e ndihmës trajnerit të klubit. Në një bisedë për Tribuna Channel, Rashica na tregon arsyen e rikthimit në Prishtinë dhe flet për kampin që bombahet në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve. Mas një vjeti pauzë punën e trajnerit në basketbol, e pashja ka nisë me mungu tepër punën e trajnerit edhe normal unë si fëmijë i Prishtinës edhe vendosa më këthy. Ka qenë një bisede shkurt me drejturin General Florianin edhe jena morë vesh me njerë. Mi kanë caktu punë të detyra cilët do të mi pasë, në bisedën me trajnerin Marionin edhe me asistenta atjert ekipës. Ja kena fillu punës, edhe që një javë ekipave se ka fillu me punën në kampë. Ma shumë komu marë me punë skautimit, me lojt e ekipës kundërshtare, me statistika, me lojtarë të ri cilët jënë klub, generatave treja, cilë dollin ekipën e parë, cilat detyra këmi mi caktu trajnerë dhe aty në Masaneje dhe këmi ju përfilë. I pyetur se cilat janë synimet e klubit nga krye qyteti, Rashica përgjigjet. Në synimet e Prishtinës dihet gjithmonë një titulli kampionit në Kosovë. Normal, unë presë dhe si vjetë me këmë pjesë e Final Fourit Ligës Balkanike, pse jo edhe me fitu Ligën Balkanike, kena një ekip shumë të mirë, është e shtepër i mirë dhe kena me apë maksimumin për me fitu titullin prapë Ligën Balkanike, ndërsa në Europa Cup, në këtë gare në organizu me pej FIBA-s, e kem një grupë këgja të zërshëm, me thonë, një në tri ekipe cilat jënë te për të mira në ligat e veta, në shtetet cilat marrin pjesë, për dhe pashtu edhe në këtë kupën cilën poljuna në FIBA Europa Cup kanë tregu rezultate mjaftë mira vitin e kalium, mirë po shpresë që kena me kalu grupin, kena me maksimumin me kalu grupin. Se a ishin garat ndërkomptare si Eurocup apo Liga Balkanike, arsyeja e rikëthimit të ti në klub, Rashica jep një përgjigje mjaft interesante. Unë Prishtinë është akthy dhe nëse kishin pjesë e Ligës të katërt, dashnia për klubin është mjaft e madhe, sa që nuk ndikon asë një pjesë marrin Ligës e kurgjë tjetër. A i na foli edhe për kampin që po mbahet në krye qytet në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve, ku më të mirët do t'i bashkohen fituesit të kupës Balkanike Prishtinës. Të mërkurën e kalume ka fillu kampi, kanë qenë pjesë marës 23 lojtarë, përveç Kosovës ka pasë lojtarë shqiptarë për shteteve ndryshmet që dhe të luin në ligat e huja. Është kriju një listë e ngushtë për 10 lojtarëve me cilë të është dashme punu ma tepër. Pjesë marës në kam kanë qenë edhe lejtarë të ekipës parë si Edmunda Zemi, Ylli, Gzimorina, Gazben Sinani, mirë po trajneri ka dashmi u jepë ma shumë apsin lejtarëve 3 për me tregu vetën edhe ata i ka liru prej aty në stërvitjeve, ata kanë zhvillu stërvitjeve që të mëngjes. Dere ta një stërvitjit në të shku shumë mirë. Ta lejtarë të ri përshë që kam përparu te i për pasi para 2 vjetë kur kom përnu gjeneratat e reja në Prishtini, kom lëmë pak ma dëpë, me thonë, në tashtë e kom pasë që kam përparu te, për jënë të zhvillu lëjë shumë matë mira, jënë shumë matë meqë, jënë po mendojnë ma mirë për lëjën e basketbolit, edhe mendoj se me që të brumin që e kena për ishtynë edhe lejtare, mendoj që tre kanë më zgjedhë dhe kanë me kom pjesë e ekipës parë. Se a mund të ndryshoj lista deri në fund të kampit, Rashica deklaron. Paka shumë po, normal paka shumë po, po vrejen disa prej tyne cilët mendoj që e meritojnë me qenë pjesë e ekipës pa. Kanë betë edhe pak ditë edhe 4 ditë, shtu që ata tjertë me jepë maksimumin, ndoshta ma shumë se këta tjertë edhe me në ndru mendjen.